Andaj adhurimet japin kënaqësi. Që s'ta japin atë kënaqësi as pasuria, as pushteti, as fama, as bukuria. Për atë shkak duhet të edukohemi në adhurim dhe duhet të mësojmë adhurim. Tani të gjithë ankohen dhe thënë kemi stresë të ndryshme apo që këtu në ndikimin e dialektit gjerman i thuhet stres. Edhe çdo i dytë e përmend termin stres. Pa dëni më tregu një recept mos me pa stres. A dëni më tregu një recept mos me pa stres. Shumë është i lehtë. Edhe shumë është i mundshëm. Kështu Allahu do xhelana ka thonë, ka thonë ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me të vërtet duke përmend Allahun qetësohen zemrat. E kur qetësohet zemra, qetësohet edhe mendja. Qetësohet edhe shpirti, je rahat. Atë nuk ka stresë edhe nuk ka çrregullime në shëndetime. Ama ti harroj Allahun vazhdimisht. Nuk e përmend Allahun kur, nuk kujtohet Allahu kur. E ke harruar vazhdimisht atë, e ke stresë, vallai ke stresë. Pse? Se stresin e krijon shejtani në zemrën tonë, në mendjen tonë. Ai është al-waswas al-khannas. Ai bën vezvese, ai bën gasmime, ai bën çutje. Andaj ai bën çahatime. Kështu e ka marrë përsipër shejtani, me e friksu njeriu, me e humb shpresën njeriu, me e friku me fukarallëk, me premtime të rrenshme. Edhe ti kur nuk e përmend Allahun, kur nuk lidhesh me Allahun, atër i ke lënë shumë hapësirë të madhe dhe meden të madhe shejtanit, edhe ai e ka ngacmu zemrën tone, ai e ka trishtu zemrën tone, ai krijon stres zemrën tone, ai krijon çrrahtim zemrën tone. E kundërta, lidhu me Allahun. Përmende Allahun, njihe Allahun, madhnoje Allahun që qetësohet zemra jote. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Andaj, duke përmend Allahun që qetësohet zemra. Pastaj, adhurimet ndikojnë në qetësimin e zemrës, që është rezultat i imanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur kishte ndonjë breng, ndonjë gajle, a dini çka bënte? Çka bënte? Shkën mal më freskuja. Ja. U vetmoj kemë medituar, ja. I thekë Bilalit, ja Bilal, Arihna bis salah. Thire ezanin të rahatohemi në namaz, o Bilal. Qetësohemi në namaz, o Bilal. Andaj, përmendje Allahut, fale e namazit, adhurimet e ato që japin qetësi dhe rahati shpirtit tanë. Për dyshe, nuk ke mundësi kur me konë rahat. Sa ma shumë që je lartë për Allahut, aq ma shumë dominon shejtanit të këti. Edhe aq ma tepër nga cmon edhe të rishton dhe të frikson. Sa ma apër që je Allahut, aq ma shumë Allahu të run, aq ma shumë Allahu të jep rahmet, edhe aq ma tepër Allahu të qison zemrën tonë. Andaj, kemi nevojna me mbush zemrën tonë me iman, për t'i përfitu këtë gjona, për këtë janë të dynjas, ku shka iman, fiton rahatin dhe sigurin në ditën e vështirë, në ditën e valit, gjithë na kina me vdekë.